Junior dhe Under 23, kategoria 49 kg për femra. Mijaela Kambej, 87 kg shtanga, përqendrohet Rumunia. E kalon shtangën lart me vështirësi, ja del, ja del, ja del dhe ka rekord të ri europian. Ka rekord të ri europian. Mijaela Kambej, të shohim provën e saj të tretë të fundit, 102 kg shtanga. E kalon shtangën në gjoks, ngrihet, presim shtytjen. Mijaela Kambej, e kalon shtangën lart, arrin ta mbaj, pozicionohet. Të shohim Mijaela Kambej, 102 kg dhe ka good lift, Olga Ivchenko, Ukraine. Good lift, Olga Ivchenko, Ukraine, 107 kilograms. 107 kilograms on the bar also for Alina Zakharchenko, Ukraine. Dhe da realizonte këtë provë, dhe tishtë edhe përshkrycja vetme që nuk gabon asnjë nga provat që kishtë në dispozicion. Presim e të shojmë Ackermann. Në shtangë lartë, Ackermann me shumë vështirësi, por ja deltë ngrijet 93 kg, 93 kg, Antonia Ackermann. Mandaropoulos ka në dispozicion në dy prova. Të shohim Mandaropoulos. Me shumë vështërsi, Mandaropoulos arrin të kalosh shtangën në gjokës, të shojmë shtytjen, Mandaropoulos arrin të mbaj shtangën lartë, 114 kg, Mandaropoulos e Francës, është ajo për momentë.
I shohim Giulia Messi Rendino. 120 kg Italiania. E kalon shtangën në gjoks me vështirësi del të ngrihet Giulia Messi Rendino. E kalon shtangën lart, arrin të pozicionohet 120 kg. Prova është e rregullt. Italiania Giulia Messi Rendino. Good lift, Milena Kachatrian, Armenia, 99 kilograms. Good lead, Milena Kachatrian, Armenia. Good lift, Liana Girjan, Armenia, 125 kilograms. This lift. Thank you.